Vizita e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken do të shoqërohet me masa të forta sigurie dhe bllokime rrugësh. Kufizimet, siç njoftoi policia e shtetit, nisën prej mbrëmjes së të mërkurës në orën 19:30 dhe pritet të zgjaten deri mbrëmjen e kësaj të enjtaje në orën 20. Policia e shtetit bën me dije se është ndaluar parkimi i mjeteve në rrugët Faji Konica, Dervish Hima, Ismail Qemali para kryesisë së Kuvendit, Gjergj Filipi, Leg Dukagjini, rruga Elbasanit, Papa Gjompali i dytë, bulevardi Barem Curri, bulevardi Dëshmorët e Kombit dhe rruga Ukraina e Lirë. Po ashtu përgjatë kësaj të enjtaje do të ketë edhe ndalim qarkullimi në fashat orare 9:30 minuta me 12:30 minuta dhe 17:30 minuta me 20. Edhe në rrugën dytësore, fush prez Rinas, Rinas Qafkashar dhe Anas Jeltas, Qafkashar ish sheshi Shqiponja dhe Anas Jeltas, ish sheshi Shqiponja Teg, Sanatorium dhe Anas Jeltas. Për të gjithë qytetarët nga Durrësi dhe Veriu që duan të shkojnë drejt aeroportit Nën Tereza, përgjatë kësaj të enjte do të duhet të ndjekin drejtimin vor fush prez, Rinas dhe kthim, fush kruj, fush prez, Rinas dhe kthim. Ndërsa për qytetarët që udhëtojnë nga Juglindja dhe Tirana drejt aeroportit të Rinasit, do të duhet të ndjekin unazën lindore, farmacia 10, stacioni i trenit, bulevard Diri, pas kuqan Kamës, Valias, deri në aeroportin e Rinasit, dhe kthimi po në të njëjtin itinerar.